Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me Indrit Hamitin, ish kryetarin e Këshillit Bashkiak të Durrësit. Zotë Hamiti, mirë se erdhët në studio. Do jeni direkt me pyetjen e parë. Kush ishin arsyet e dorëheqjes suaj nga krye i Këshillit Bashkiak? Unë jam zgjedhur kryetar i Këshillit Bashkiak në kusht të vitit 2011. Gjatë gjithë aktivitetit tim si kryetar i Këshillit, busull kam pasur zbatimin e ligjit dhe transparencën ndaj qytetarit. Me moton, një qeverisje transparente është një qeverisje më e mirë. Në këtë kuadër jam munduar gjatë gjithë kohës që të jem koherent me zhvillimet e vogla politike lokale në mënyrë që të vendos ekuilibrat mes grupeve politike në qytetin e Durrësit, në mënyrë që të ndikoj në vazhdimsinë e mbledhjeve, pra mos të krijoheshin ngërçe, mos krijohen ngërçe në aktivitetin e Këshillit. Dhe në këtë kuadër ja kam dalë, kam pas sukses dhe po të shikoni edhe rekordet mediatike. Ka pas një vimësi të aktivitetit të Këshillit nga 2011 deri në fund të 2012-s. A keni hasur vështirësi, zoti Hamiti? Pa diskutim periode. që ky është një proces aktiv, në një proces aktiv ku bëhet politik, nuk ka se si mos ketë vështirësi sepse forcat politike kanë objektiva të ndryshme, targete të ndryshme dhe për të arritur këto objektive do të konfliktohen. Konfliktet në shumë raste përkthehen dhe në procedurë të konfliktuar dhe këtu ka qenë pjesa e kontributit tim drejt për drejt që kam gjetur argumenta dhe mekanizmet që procesi të vazhdoj. Dhe siç e thash, që nga fillimi i aktivitetit si kryetar Këshillit deri në janar të 2013-s, ka pas një vijimsi të aktivitetit të Këshillit Bashkiak. Pastaj pati një lloj ngërçe. Në janar të 2013-s është bërë mbledhja e fundit e ligjshme e Këshillit Bashkiak. Ne programuam që të bënim një mbledhje në shkurt, mbledhjen e radhës. Pra, byroja e Këshillit ku përfaqësohen kryetarët e grupeve u mblodhën dhe vendosën që në atë mbledhje të trajtohej paketa fiskale. Ju la detyrë komisioneve përkatëse ta trajtonin draftin e paraqitur nga administrata e bashkisë. Komisionet në komision të djathtët konstatuan disa parregullsi në këndvështrimin e tyre në lidhje me bazën e llogaritjes tarifave vendore dhe bën rekomandime përkatëse tek administrata e bashkisë. Po administrata nuk i reflektoi më këto propozime në draftin i cili do të vinte në mbledhjen e Këshillit, kështu që mbledhja e Këshillit u anullua nga këshilltarët e majtë dhe nga administrata e bashkisë. Unë në vazhdimsi kam bërë thirrje për ta mbledhur Këshillin, sepse praktikisht bësh fjalë për një vendimarrje shumë të rëndësishme si paketa fiskale dhe nuk arrita dot më që ta mbledh Këshillin deri në detyra juaj si kryetar. Pikërisht. Dhe nuk arrita më dot deri në prill të këtij viti, pra që ta mbledhja Këshillin. Kështu që në këto kushte u detyrova që në fund prillit ti kërkoj prefektit të Durrësit, në atë kohë zotit Gens Alizoti, më duk, që të më bëjë një interpretim, pra a duhet vazhdonte vimësia e Këshillit, apo si pas parashikimit ligjit duke qenë se mbi 3 muaj Këshilli nuk ishte mbledhur, duhet të shkrijej. Si duke situata zgjedhore dha efektin e vetë dhe kaluan jo më 3 po 6 muaj, pra u futëm në parashikimin e dytë që nëse një këshilltar nuk merr pjesë për 6 muaj në mbledhjet e Këshillit, automatikisht është i shkarkuar. Në këtë kuadër, pra në këtë logjik, po njëkohësisht dhe në logjikën morale që unë jam zgjedhur kryetar Këshilli në një konfigurim caktuar politik, të forcave politike. Ky konfigurim tashmë ka ndryshuar. Unë tash dorëheqen si kryetar Këshilli. Në ishte një lloj dorëheqje morale? Është një dorëheqje që është sa ligjore, aq dhe morale. Praktikisht për sa kohë unë mendoj dhe kam bindjen time që Këshilli nuk ka bërë vendimarrjen më të rëndësishme që duhet bënte. Pra dy janë vendimarrjet që ka më të rëndësishme Këshilli. Është vendimarrja që ka të bëjë planifikimin e territorit dhe vendimarrja që ka të bëjë buxhetin e bashkisë. Kur ky Këshill nuk ka bërë vendimarrjen më të rëndësishme, atëherë ky Këshill nuk ka se si të funksionojë dhe unë si kryetar i këtij Këshilli nuk ka se ti më kryetar. Drejt. Zoti Hamidi, si vlerësoni pak a shumë situatën aktuale në Këshillin Bashkiak? Kemi një kryetar të ri dhe një nën kryetar të ri, mos gabojam. Po pak a shumë me preka. Do me thënë, përsa ko nuk janë shprehur institucionet që certifikojnë procesin, për mua veprimtaria e Këshillit tashmë është informale. Kjo në planin ligjor. Ndërsa në planin moral, një Këshill, siç e thash, i cili nuk ka bërë vendimarrjen më të rëndësishme, që është paketa fiskale dhe buxhetit, të cilën duhet ta bënte para një viti, siç e ka bërë Bashkia e Tiranës, jo më larg, kemi 38 km larg, një Këshill nuk e ka legitimitetin për të marrë vendimet që mori më datën 28. Dhe vetëm aq, por mendoj që këshilltarët e majt me këtë vendimarrje kanë shembur atë godinë të brisht të ligjshmërisë që ne me shumë mundu munduam ta ngrinim këto 2 vjet.
godinë për cilën ata vetë kanë kontribuar dhe kanë qenë pjesë aktive. Zotë Hamidi, ju folit për kontributin tuaj gjatë këtyre viteve në Këshillin Bashkiak. A mund të na listoni disa konkretisht? Jam munduar që të jem shumë skrupulos në zbatimin e ligjit dhe procedurave. Në mënyrë që të jem i legjitimuar në planin moral, jo vetëm për ata këshilltarë që më votuan kur u zgjodha kryetari i këshillit, por për gjithë Këshillin Bashkiak. Dhe besoj që këtë e kam arritur në një farë mënyre, sepse nga kontaktet që kam pasur me kolegët e majt, kam pasur në mirënjohjen e tyre. Nga ana tjetër, siç e thash, jam munduar që të hap Këshillin për qytetarët e Durrësit. Në të treja fazat e vendimarrjes. Në fazën e parë që është konsultimi me publikun dhe me grupet e interesit, në fazën e momentit të vendimarrjes, pra kur këshilltarët diskutojnë për çështjet e caktuara në mënyrë që mos ketë keq interpretime për çështjet e caktuara, dhe në fazën e fundit që ka të bëjë me afishimin e publikimeve zyrtare. Për sa i përket fazës së parë, pra për fazën e konsultimit me publikun, vetëm në 2012 janë bërë mbi 10 takime me publikun. Dhe kjo nuk ka qenë traditë e këshillit, as të Durrësit as qyteteve tjera. Është risi në qytetin e Durrësit dhe në Shqipëri dhe është një risi që është konstatuar dhe nga monitorimet që kanë bërë institucione prestigjioze ndërkombëtare. Ne kemi realizuar tryezë për mjedisin, kemi realizuar tryezë për arsimin, për barazinë gjinore, për planifikimin e territorit dhe rezultatet e tryezave kanë qenë të matshme dhe konkrete. Mund të përmend këtu vetëm fakti që në vitin 2000 në buxhetin e 2012-s pavarësisht se sa u zbatua ky buxhet deri në fund, sepse nuk arritëm të merrnim raportin e realizimit të buxhetit 2012-s, ne arritëm nga konsultat me drejtorët e shkollave, arritëm buxhetin e arsimit nga 800 mijë dollar në 1 milion e gjysmë dollar. Neve ulëm taksën e shtratit për hotelet e qytetit të Durrësit, e ulëm me një shifër se s'm kujtohet tani, po kjo bën në bazë të kërkesës që u bën nga shoqata e turizmit dhe nga përfaqësuesit vendor të shoqatës së turizmit. Në drejtim të stresave në nevojë është rritur disa fish vëmendja e administratës në drejtim të këtyre stresave. Në anë tjetër, gjatë gjithë mbledhjeve të këshillit ne kemi pas pjesëmarrje të qytetarëve të Durrësit. Mbi 500 qytetarë të Durrësit, në bazë të një grafiku, për cilin ne ramë dakord paraprakisht me shoqatat qytetare, kanë marrë pjesë në mbledhjet e Durrësit. Dhe kjo ka rritur vëmendjen e komunitetit ndaj veprimtarisë këshillit që është parlamenti i qytetit. Sot juve mund të klikoni në sajtin e bashkisë Durrësit, dhe kjo është rezultat drejt për të punës tonë, dhe të shikoni video arkivën e mbledhjeve të këshillit. Pra çfarë është thënë fjalë për fjalë, presje për presje, në një mbledhje në datë X, sot mund ta shohësh dhe ta aksesosh me link në sajtin e bashkisë Durrësit. Dhe ky është përprap rezultati i punës tonë. Dhe po jo të maq, por ne arritëm që të ajournojmë dhe t'i hedhim online vendimet, jo vetëm tonat, po dhe vendimet e prapambetura të këshillave bashkiake që nga viti 90 deri tani, dhe kjo ka qenë detyrë drejt për drejt e bashkisë Durrësit. Detyrë që pasurim online? Absolutisht nuk ka pas asgjë. E kemi bërë ne brenda këtij viti. Dhe këto janë rezultatet të mirë administrimit të asaj pune që ne na u la në dispozicion për të bërë. Zotë Hamidi, ju folët për arritjet gjatë periudhës që keni qenë kryetari i Këshillit Bashkiak të Durrësit, por a ka ndonjë gjë që ka ngelur pa realizuar, do të thënë, ndonjë peng i juaj, do të thënë, pa realizuar? Po një nga targetet që unë i vura vetes se që nuk arriti të realizoj ishte krijimi i administratës këshillit. Pra, unë e kërkova edhe në mbledhjet e këshillit këtë. Ideja ishte që të rekrutonim dy juristë minimalisht dhe një zëdhënës të përshtyp të këshillit. Dhe kjo doli nga praktika, sepse realisht unë hasa vështirësi në menaxhimin e raporteve me institucionet dhe mes institucioneve dhe këshillit. Pra, unë ishte detyruar që në ato procese në të cilat këshilli ishte pal, procese gjyqësore, për shembull, të përfaqësohesha me juristin e bashkisë. Ndërkohë që propozicioni që kemi ose që ka këshilli me administratën e bashkisë do ishte më që këshilli të përfaqësohesh nga juristët e vet. Dhe kjo nuk është se ishte një gjetje, po për analogji mund shihet edhe këshillin e bashkisë Tiranës, mund shihet edhe në këshillat bashkiak të vendeve të rajonit. Kjo është një nga elementet që mund ta cilësoja si aspiratë paralizuar, po themi. Kush janë problemet aktuale që shqetësojnë qytetin e Durrësit? Duke qenë se për një kohë gjatë keni qenë, domethënë, në prezencë këtyre problemeve. Po, domethënë, problemet i has çdo kush, edhe pa pasur nevojë që të jetë në pozicion e kryetarit të Këshillit Bashkiak. Ndoshta vetëm të qenit në këtë pozicion të bën që ti prekësh më nga afër me dorë, sepse kontaktet me komunitetin të bën që ti të prekësh ato probleme që në jetën e përditshme mund t'i shohësh shkarazi. Por ajo që unë mund të konstatoj shpejt me një briefing
mund të ishte problemi I administrimit të territorit, problemi I varfërisë ekstreme dhe I papunësisë, problemi I infrastrukturës amortizuar e tjerë. Çfarë mund bëhet për të zgjidhur këto probleme? Po me shumë keqardhje do të thoja që ne kemi kaluar një vit minus për komunitetin e Durrësit. Fati që kemi një bashki që ka operuar një vit të tërë pa buxhet, me atë kushtin 12 pjesë. Tregon që kemi qytet që është lënë mbazdore dhe nuk ka ndodhur gjë tjetër veçse është ulur cilësia e jetës së qytetarëve të Durrësit. Dhe kjo jo vetëm si rezultat I krizës globale apo I papunësisë, po sepse mungesa e investimeve, rënja e ulje seriozitetit në drejtim të administrimit të strukturave të qytetit, amortizimi këtyre strukturave bën që të ulet cilësia e jetës së qytetit. Ne jemi në një qytet që sa që bie shi 2/3 e qytetit përmbyten, sikur jemi në deltën e Nën Lumi, jo sikur jemi në metropolin më të rëndësishëm të hapësirës shqiptare. Jemi në një qytet që shohim në çdo cep ndërtime pa leje. Dhe kjo jo sepse njerëzit duan që të ndërtojnë pa leje, po sepse administrata nuk e shpërgjigjën kohë reale. Pavarësisht ai ka pasur fajin administratës se s'ka pas planin përgjithshëm ose ka pas planin. Sot ka energji të cilat duken kanalizuar siç duhet. Njerëzit kanë ndërtuar dy ku kanë dashur, sepse e kanë pas këtë lloj potenciali. Pse mos orientohesh ky potencial në drejtimin e duhur? Lëmini, kemi një kryetar të ri të këshillit bashkiak tani. Kush janë ato këshilla që do jepnet? Po do të e parë do doja ta uroj zotin Ramohito sepse e kam mik, edhe kam me të vërtet kam shumë respekt për të. Kam shumë besim që Albani do të vazhdoj traditën e mirë të asaj që ne arritëm që ne ngritëm, do të thotë traditën që ka të bëjë me transparencën e këshillit, traditën që ka të bëjë me ngritjen e institucioneve të cilat varet nga këshilli dhe siç thash në një farë mënyrë të qenit pjesë administratës, të qenit në titin krah me administratën e bashkisë, nuk do të avëri në pozitat e vasalit, po do të arritë këtë një lloj identiteti spikatur në mënyrë që të bëj ato të kryej ato funksione që me të vërtetë I ka dhënë ligji. Pra pjesën e qoftë në vendimarrje, qoftë pjesën e auditimit të administratës bashkisë. Lemi, tani nuk jeni më kryetari I bashkisë me. Kush është pozicioni juaj tani? Unë jam drejtuesi lokal I Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Kam pozicionin e koordinatorit në nivel qargu, pra praktikisht jam marrë dhe do të merrem me organizimin e strukturave dhe përgatitjen e kësaj partie për zgjedhjet lokale. Nga ana tjetër, kam një jetime private, kam dy fëmijë, me profesion jam arkitekt, kam një prezencë time në qytet me objektet që kam projektuar, me ndërtimet e mia, po merrem me organizimin e biznesit dhe pa diskutim që kam dhe objektivet e mia politike. Që ndoshta do t'i deklaroni pas dytë. Momenti unë falenderoj që ishe pjesë e misionit këmbëshërim. Faleminderit edhe ju. Të nderuar të shikues, ish me zotin Indrit Hamiti, ish kryetari I Këshillit Bashkiak të Durrësit. Ky ishte këmbëshërim për sot. Bashkë mirupafshim në misione të tjera.